Ja që janë nisë me fol. Janë nisë prapë me fol. Okej, po mos. A është da duhet më mirë atu këtë marrveshje? Po. Ku është marrveshja targave? Apo shkruan? Sigurisht. Unë shikoj më shkru. Po ne vojmë zon pikën e parë. Amo perëndimi ty si kozota kalloni foj ti me ty ditë. Se po thotë asociacioni ti ç'kjo pika ne. Po po ç'tu jemi. Po është pika shtot. Kënaç po ngat. Se kryeministri lexon. Le pe atu au shtot 10 10 skonsi. Jeni pe kokë, jeni me furet me publik nuk komentoj. Nuk komunikoj me publik me furet. Po çto po na kohort kriza po shoha është e para në protestë ndaj kanonit obligim aleatet ton. A kuptoni për ju? A din zoti Shola ku afat kishi ja ti vani? Çfarë obligimi? Çe të gojun e. Po ti të çor çfarë obligimi? Pa kishi ja po shoh po herë po në histori e kemi qit vuçiçin po perëndimor. Ja. Çi to zguzoni me banu ju. Se a di çka perëndimor. Ku herë po e kemi qit vuçiçin e psi good boy. Yeah, yeah. Good boy, good guy. Good. Po, oh, good boy, po, boy, boy. Po se ai guy nuk është, është po. Po jo. Më i, më i. Po bëjmë si ai po del i mirë në këtë lojë, shohun. E kemi qit para aladëve ton djalë të mirë. Yeah. Ni dramaticist, ni fashist, ish fashist. Se tash po bashkëpunon mirë me përëndin. Po jo, tash i mirë. Pragmatik. Tash i mirë. Pragmatist. Pelun ka e titon. Po. Ka e pelu ndrosha Mihajlovicin, ka e Pashicin, qysh me i konvenon? Na ka ngull. Jemi i kuzën e ti. Sepse, përflosja me përëndimin është ideje që ka qarkullu që 10 vjetë pej Gerasim, doktrinës Gerasimov, edhe Qandrës Nish, që kjo është vitoria Serbis, edhe e Rusis. Me nashti më përflos me përëndimin. A i me onë qatë dëregje, këna ajo? Jo, se na e na shumë dvogë. I shala o qashtu. Ok, le të shpjegojmë me perëndim. Shala, le të mbesim. Po lutna me qenë çu shpothuti. Po, le të mbesim tek deklarata e Skobarit e përsëritur tani me zë dhe figurë zoti Matoshi nga Beogradi, thotë bëjmë me ose me një qeveri tjetër. Si e shpjegon në gjuhën diplomatike zoti Çaka? Është më shumë e kuptova si pyetje, a doni të humb në kohë dhe më tutje apo jo? E para, e para, nëse se bën ti e bën dikush tjetër. Edhe e para është ajo, doni të hupni edhe më tutje kohë apo jo? Edhe e dyta natyrisht se do ta bën dikush tjetër. Po tash se s'ka më kupton kjo dikush tjetër. Si mund të bëhet kjo dikush tjetër? Ajo që e thash në fillim, nuk e përjashtoj mundësinë që